dhe ishte një ndër pamjet më virale në rrjetet sociale. Kam dalë këtu tha për të ardhmen e fëmijës tim dhe qëndronte aty në këmbë për orë të tëra edhe kur ashi. Një fëmijë 5 muajsh, pra një bebe, ishte dalë në shesh dhe prindrit protestonin për një vend më të mirë dhe më dinjitos për beben e tyre. Dhe në këtë aspekt kam parë të rinj vital, të reja, që nuk isha parë prej kohësh në shesh, sepse partitë politike janë gjithmonë me slogane politike, janë gjithmonë me ndasi politike, kanë urrëtie, ndoshta militantët me njëri tjetrin, ndërkohë aty kam parë personazhe mjaft interesant, të çlirët, të qartë, të hapur për të folur për median, duke artikuluar qartë dhe pastër kërkesat e tyre, duke mos u fokusuar tek vetëm zvërneci. Asnjë prej tyre nuk është kundër zhvillimit, por janë për të patur një zhvillim të qëndrueshëm, janë për të patur transparencë, janë për të patur investime të huaja të sigurta në vendin tonë, për ta bërë Shqipërinë tamam një vend që meriton të konkurrojë dhe është e tillë për të konkurruar me fqinjët si Greqia apo Italia, por janë kundër arrogancës, kundër korrupsionit shtetëror, kundër politikës së vjetër dhe për këtë arsye ato bëjnë thirrje Rama në burg, Berisha në burg. Në lidhje me ditën e djeshme kishte një kufizim perimetrit ose të lëvizjes në bulevard për shkak se do të zhvillohej ndeshja Shqipëri-Izrael dhe për këtë arsye. A ishte përgatitur mjaftueshëm policia për të menaxhuar të gjithë protestën për shkak të ndeshjen Shqipëri-Izrael? Unë kam pyetur zotin Hitaj personalisht sepse rastisi në momentin që unë isha në një lidhje të drejtë për drejtë ishte duke kaluar dhe pata mundësinë të shkëputja disa fjali për shkak se ishte në punë sipër. Ai tha që bëhet fjalë për perimetër sigurie, një procedurë të zakonshme. Normalisht e konsideroj si procedurë zakonshme, ndërkohë që atë qytetari që kanë treguar ata të rinj dhe të reja, por edhe kanë parë dhe gjyshër me një prembesa për duar që kanë ardhur aty, mund të ishte vendosur ai gardi ose barriera metalike sapo kalon godinën e kryeministrisë dhe në këndvështrimin tim nuk ishte fare nevojshme që të shkojë dhe të vendosë